Ndonse ka ngaluar ditë atmosfera e zgjedhjeve parlamentare është ndërpranishme në disa qytete në qarkun e Elbasanit. Në Cerik, jo vetëm në qendër qytetit, por edhe në hyrje dalje. Postrat e forcave politike si PD, PS dhe BD janë ende të pranishme, siç duket partitë politike nuk kanë marrë masa për t'i hequr. Janë entuziastë të gatshëm për t'i vendosur, por jo për t'i hequr. Ndërkohë pas rezultatit të nxjerrë nga KQZ në Cerik, Forcë par doli Partia Socialiste ndjekur nga Partia Demokratike. Forcat e tjera si LSI, Pindja Demokratike dhe Nisma Thurje morën më pak vota se në zgjedhjet e kaluara. Mos e që e postrave ka rënë në sy edhe të banorëve të qytetit, jashkamras ata përgjigjen se Cerriku duhet i kthehet normaliteti të ditëve më parë. Tashmë pas zgjedhjeve ata kanë nevojë për punësim dhe hapjen e bizneseve të reja.